Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, nisim edicionin informativ të orës 20, pas pak në lajme do të ndiqni. Eurojust, një strukturë europiane që heton krimin e organizuar, vjen edhe në Shqipëri. Parlamenti Evropian miratoi sot futjen e agjencisë në vendin tonë për të asistuar prokurorinë dhe strukturat e reja hetimore që do të ngrihen në kuadër të reformës në drejtësi. Nuk ka asnjë shans që projekt ligji i opozitës për vettingun e politikës të shndrohet në ligj. Partia Socialiste sot në parlament u tregua kategorikisht kundër. Taulant Balla tha se vettingun e politikës e garanton reforma në drejtësi përmes BKH-s dhe SPAK. Nga Durrësi, ku drejtojmë mbledhjen e përjashme të opozitës së bashkuar, Lulzim Basha deklaroi se ka prova të forta që vërtetojnë se pas biznesit marramendës të lojrave të fatit qëndrojnë vëllai i kryeministrit Olsi Rama dhe vëllai i ministrit të Brendshëm Agron Xhafaj. Parlamenti Evropian votoi me shumicë rekomandimin e Komisionit për leheqjen e vizave për qytetarët e Kosovës. Raportuesja Tanja Fajon duart trokiti vendimin dhe deklaroi se kosovarët e meritojnë lëvizjen e lirë. Tashmë ajo do të nisë negociatat me çdo shtet antar. Skandalet e abuzimeve seksuale trondisin kishën katolike gjermane. Një investigim i shtrirë në kohë tregon se gjatë 7 dekadave të fundit kanë qenë 3670 persona që janë abuzuar nga priftrinë. Pjesa më e madhe e tyre kanë qenë djem nën moshën 13 vjeç. Bërin stuhia diellore në tokë, ajo lëviz me 600 km/s. Shkencëtarët thonë se mund të shkaktojë probleme të shumta duke filluar nga sistemet e transmetimeve valore deri tek linjat elektrike. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura. Eurojust, një strukturë europiane që merret me hetimin e krimit organizuar specifikisht. Pastrimin e parave do të ketë misionin e saj edhe në Shqipëri. Parlamenti Evropian miratoi futjen e agjencisë në vendin tonë për të asistuar prokurorinë dhe strukturat e reja hetimore që do të ngrihen në kuadër të reformës në drejtësi. Eurojust and Albania. By roll call, the vote is open. Parlamenti Evropian i ka hapur dritën jeshile depërtimit në Shqipëri të Agjencisë së Bashkimit Evropian për drejtësinë Eurojust. Ishte eurodeputetja italiane lëvizjes pesyet në pushtet Laura Ferrara që argumentoi drejt propozimin që do të ndikojë në lehtësimin e shqiptarëve nga prodhimi dhe trafikimi i drogës, si dhe për ndëshkimin e korrupsionit politik. Eurojust është ekuivalente Europol dhe Interpol, por fokusi i saj kryesor është zbulimi i parave të korrupsionit të fshehura jashtë Shqipërisë. Fenomeni i pastrimit të parave ka lulëzuar sipas raportit të zonjës Ferrara. Sipas marrëveshjes së Eurojust do të sjellë në Tiranë të dhëna mbi transaksionet e kryera në këto vite nga organizatat kriminale, si dhe zyrtarët e dyshuar. Shqipëria do të emërojë një prokuror ndërlidhës i cili do të vendoset në selinë e Eurojust në Holland, me akses në të dhënat e regjistrave kriminal ndërkombëtar për të investiguar emra të caktuar nga Shqipëria. Eurojust do të sjellë ekspertët e saj në vendin tonë. U deshën 3 vite bisedime me Shqipërinë që Eurojust të deportojnë në organet e hetimit shqiptar. Hetuesit evropian do të asistojnë prokurorinë shqiptare, si dhe institucionet e tjera të hetimit që pritet të ngrihen në muajin e vijim, si Byroja Kombëtare e Hetimit dhe Njësia Antikorrupsion SPAK. Nuk ka asnjë mundësi që projekt ligji i opozitës për vettingun e politikës të shndrohet në ligj. Partia Socialiste, megjithse e kishte mirëpritur në parim idenë e demokratëve, sot në parlament u tregua kategorikisht kundër. Taulant Balla tha se vettingun e politikës e garanton reforma në drejtësi përmes krijimit të BKH-s dhe SPAK-ut. Majoranca socialiste në pushtet i kërkoi kryedemokratit Basha që ta tërheqë nga kuvendi iniciativën ligjore për vettingun e politikanëve. Sipas kreut të deputetëve socialist Balla, vettingun e Metës, Ramës, Bashës dhe politikanëve të tjerë do ta kryejë Prokuroria Speciale SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Balla tha se juristi Lulzim kërkon që të pengojë me propozimin e tij reformën në drejtësi. Vetëm SPAK-u dhe BKH-ja mund të vetoj politikanët. Se kush nga shqiptarët do të besoj se unë mund të jem i pavarur objektiv në vettingun tënd, apo të Saliut, apo Anasjeltas. Për mua ati Lulzim je në vetting nuk kalon kur, mbet shketi mbi supe e ti po aq më shumë edhe Saliu. Krahas Bashës, Balla ju drejtua edhe presidentit Meta duke i deklaruar me qetësi dhe dashuri rrëzimin e dekretit me të cilin ka kthyer në kuvend ligjin për lojrat e fatit. Ne i shqyrtuam me plot qetësi e dashuri të dy argumentat. Na vjen keq zoti president
nuk ka lidhje qëndrimi juaj me argumentat që bashkëshoqërojnë dekretin. Ministri Ahmetaj tha se sot janë vetëm 20 kompani në lojrat e fatit që paguajnë në buxhet rreth 54 milion dollar. Më 1 janar, sipas Ahmetajt, kazinot elektronike do të largohen nga qendrat e banuara duke u respektuar dhe kushti i distancës 100 metra nga larg nga njëri tjetri për llotot sportive. Nga Durrësi, ku drejtojmë mbledhjen e përjashme të opozitës së bashkuar, Lulzim Basha deklaroi se ka prova të forta që vërtetojnë se pas biznesit marramendës të lojrave të fatit, qëndrojnë vllai i kryeministrit Olsi Rama dhe vllai i ministrit të Brendshëm Agron Xhafaj. Opozita vazhdon bojkotin parlamentar duke u mbledhur në qytete të ndryshme të Shqipërisë paralelisht me seancën plenare. Ditën e sotme, grupet parlamentare të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim zgjodhën Durrësin. Qytet ky, sipas kryedemokratit Basha, i kontrolluar nga bandat e lidhura me pushtetin. Ai deklaroi se Partia Demokratike shumë shpejt do të publikojë fakte se si lojrat e fatit po përdoren për të pastruar paratë e drogës nga familjarë të qeveritarëve. Duke nisur që nesër, Partia Demokratike do të publikojë fakte tronditëse që tregojnë se si Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj kanë përdorur pushtetin politik për të ndihmuar bandat e krimit të organizuar për të shtënë në lojrat e fatit dhe për të përdorur ato për aktivitetin e preferuar kriminal, që nuk është më mbjellja e kanabisit, por është pastrimi i parave të pista të kokainës. I vendosur për ta çuar deri në fund vettingun e politikanëve, Basha i ka vendosur një ultimatum kryeministrit Rama. Vettingu në politik do të bëhet. Fatmir Xhafa, Taulant Balla, Jurgis Çurbja, Edi Rama dhe kushdo tjetër që është i lidhur me krimin do të marrë atë që meriton. Brenda 18 tetorit, shqiptarët do të marrin vesh nëse Edi Rama do ta bëjë vettingun politik apo nëse do të duhet pastaj që shqiptarët ta bëjnë vettingun politik siç i takon sovranit kur sovraniteti vidhet. Sipas kryedemokratit, Rama nuk po mjaftohet me ndërtimin e kullave në kryeqytet, por korrupsioni i tij është duke i kaluar edhe kufijtë e kontinentit. Zhduket 5 ditë në New York. Pse? Që të bëj gati një tjetër vjedhje me ligj. Të vjedh territorin e konsullatës shqiptare në New York për ndërtuar atje një gradatçel me miqtë e tij dhe për të marrë pjesën e tij nga kjo pronë publike e shtetit. Kosovës i është hapur drita jeshile për liberalizimin e vizave. Eurodeputetët kanë votuar me shumicë rekomandimin. Kosova ka plotësuar të gjitha kriteret, ndaj tani është detyra jonë që të vendosim pozitivisht. Qytetarët e këtij vendi e meritojnë lëvizjen e lirë, deklaroi raporteria Tanja Fajon. On visa liberalization for Kosovo. Parlamenti Evropian ka votuar me 420 vota pro nga 628 eurodeputetë të pranishëm rekomandimin për liberalizimin e vizave për Kosovën. Raporteria Tanja Fajon tha se janë përmbushur të gjitha kushtet për liberalizimin e vizave ndaj qytetarëve të Kosovës e meritojnë lëvizjen e lirë. Ky nuk është votimi final për liberalizimin e vizave për Kosovën, por sidoqoftë Parlamenti Evropian po shfaq sot kredibilitet për këtë çështje. Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret, ndaj tani është detyra jonë që të vendosim pozitivisht siç kemi bërë së fundmi me Moldavin, Ukrainën dhe Gjeorgjin. Qytetarët e Kosovës e meritojnë lëvizjen e lirë. Pas këtij votimi, eurodeputetja Tanja Fajon merr mandatin për fillimin e bisedimeve me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, sepse tashmë duhet vota pro e 2/3 të ministrave të brendshëm. Sipas parashikimeve më optimiste, heqja e vizave për shtetasit e Kosovës mund të hyjë në fuqi që nga 25 dhjetori me rastin e krishtlindjeve të këtij fundviti. Ky vendim është përshëndetur edhe nga liderët politik të Kosovës dhe Shqipërisë. Presidenti Thaçi dhe kryeministri kosovar Ramush Haradinaj e kanë cilësuar vendimin e Parlamentit Evropian si një hap më tej në rrugtimin e shtetit të ri drejt integrimit evropian. Kryeministri Rama, duke mos e kursyer ironin, shkruan në Twitter: "Shqyr që Parlamenti Evropian e hoqi nga vetja njollën me të cilën Evropa ka kaq vjet që cënon flamurin e vet duke mos hequr vizat për Kosovën." Ndërsa lideri i opozitës Lulzim Basha e cilëson këtë një hap të madh për Kosovën. Votimi i Parlamentit Evropian është mbështetje e qartë për Kosovën dhe perspektivën e saj evropiane, shkruan Basha.
5 personat të arrestuar, 11 armë me municione të shumta si dhe 42.000 euro janë sekuestruar gjatë aksionit të forcave Renea dhe forcave të ndërhyrjes shpejt në fshatin Nikël në Krujë, ndërkohë që 6 prej të shoqëruarve u lanë të lirë mbrëmjen e djeshme. Këto janë momentet kur forcat Renea dhe FNSH bastisin banesat e të fortëve të Niklës në Krujë. Policia shtetit hapet derë. Efektiv të shumt të armatosur dhe të maskuar zhvilluan aksionin që prej orës 5 të ditës së djeshme në terr të plot kundër prerje dhe energjia elektrike. 5 persona të arrestuar dhe armë me municione të sekuestruara. Ky është bilanci i aksionit të finalizuar në një nga fshatrat ku kanë ushtruar veprimtarinë e tyre kriminale banda thuajse 20 vjeçare. Sipas policisë, të prangosurit janë persona me precedent penal. Në pranga janë vënë Marklen Haka, Lutfi Haka, Valter Bami, Ulli Çangu dhe Skënder Leza. 6 persona të tjerë pas shoqërimit në polici u lanë të lirë. Mes tyre është edhe Durim Bami, për të cilin gjatë ditës së djeshme u fol se kishte urdhër arresti. Gjatë operacionit u bllokuan 11 armë zjarri, fishek, një mjet i blinduar, mbi 42.000 euro dhe 2.900.000 lek. Ende nuk bëhet e ditur nëse personat janë vënë në pranga si posedues të armëve dhe municioneve, apo ata lidhen me krime të ndodhura së fundi. Policia e Vlorës ka arrestuar 32 vjeçarin Besmir Lupi. Ai dyshohet se është antar rrjeti i trafikut të drogës që drejtohet nga Met Kanani. Sipas burimeve nga policia, Lupi kishte rolin e transportuesit të drogës. Kapja dhe ndalimi i tij u bën në kuadër të operacionit ndërkombëtar antidrogë të koduar Precisioni. Në maj të këtij viti, autoritetet turke vunë në pranga kreun e grupit Met Kananin, teksa priste një ngarkesë prej 1.1 ton kanabis nga Shqipëria. Gjykata e krimeve të rënda ka pranuar kërkesën për rishikim të vendimit ndaj Ahmet Ajetit, i dënuar me 20 vite burg në mungesë për atentatin e dështuar ndaj Lulzim Berishës. 35 vjeçari u ekstradua rreth 2 muaj më parë nga Kosova për atentatin e organizuar 13 vjet më parë në Durrës. Ajeti ka kërkuar rishikimin e vendimit duke qenë se është dhënë në mungesë. Sipas hetimeve rezulton se ky person së bashku me shtetasin tjetër kosovar Osman Karpuzi u porositën nga Adriatik Coli dhe Endrit Dokle për të eliminuar Lulzim Berishën, kreun e bandës rivale në qytetin e Durrësit. Para se të kryej atentatin, në afërsitë të lokalit ku ndodhej objektivi i tyre, Ajeti është konfliktuar me disa persona të panjohur. Në grindje e sipër, ka nxjerrë pistoletën duke u vetë plagosur dhe atentatit të dështoi. Në dëshminë e dhënë nga i penduari i drejtësisë Adriatik Coli gjatë procesit gjyqësor, thuhet se 2 kosovarët do të paguheshin 100.000 euro për të kryer vrasjen. Nga dita e hënë nis aplikimi për legalizimin e banesave të ndërtuara para vitit 1991. Përmes një deklarate për mediat, kreu i Aluiznit Artan Lame njoftoi qytetarët që kanë banesa apo objekte që nuk zdotrojnë dokumentin e pronësisë të paraqiten pranë zyrave të Aluiznit, duke nisur nga kjo e hënë për të aplikuar për legalizimin e tyre. Mund të fillojnë të paraqiten në sportelet tona për të aplikuar për regjistrimin. Të fillojnë të mbledhin dhe të paraqisin pranë nesh çfarë do lloj dokumenti që kanë, nuk është detyrues, por ndihmon procesin se na ndihmon institucionin në krijimin e arkivit të tij dhe në krijimin e sigurisë së dokumentacionit vet. Pra, qytetarët çdo lloj dokumenti që kanë lidhje me shtëpitë e tyre të paregjistruara ta paraqesin pranë nesh kur të hapin dosjen, që do të thotë dokumenta shitblerje të vjetra, dokumentat veçanërisht ka dokumentat të komiteteve ekzekutive të dikurshme që ju kanë dhënë të drejtën për të ndërtuar shtëpi, por që nuk janë dokumenta pronësie dhe që prandaj për këtë arsye nuk kanë mundur deri në sot të regjistrojnë shtëpia dhe kështu me radhë. Çfarë do lloj dokumenti që ka të bëjë me që i vërteton ja u lidh pronësinë e tyre me ato objekt, ti paraqisin kur bëjnë aplikimin. Kreu i Këshillit Bashkiak të Kukësit deklaron se çështja e tarifave të rrugës së Kombit tashmë është e mbyllur pasi sipas tij ato janë të pranueshme dhe të përballueshme nga banorët. Duke nisur nga kjo e hënë, kalimi i mjeteve në rrugën e Kombit do të bëhet me pagesë. Qytetarët nuk do të paguajnë 5 euro për çdo lëvizje siç ishte vendosur para protestës së 31 marsit në Kukës. Tani më çdo mjet do të paguajë 660 lek për çdo kalim, ndërsa banorët e Kukësit do të japin vetëm 100 lek.
Këshilli Bashkiak i Qytetit kishte planifikuar sot një mbledhje lidhur me qëndrimin që do të mbahej për rivendosjen e taksës. Nga 31 antar gjithsej vetëm 6 prej tyre ishin të pranishëm dhe mbledhja nuk vazhdoi, por kreu i Këshillit Gjelbërim Sheu në një prononcim për mediat u shpreh se taksa prej 100 lekësh është e pranueshme dhe përballohet nga banorët. Kjo çështje quhet e mbyllur dhe nuk do jetë më pjesë e renditës së mbledhjeve të Këshillit Bashkiak Kukës. Pas reflektimit nga ana e qeverisë shqiptare dhe koncesionarit të tarifës prej 100 lekësh e caktuar për banorët e qarkut Kukës, e cila është e pranueshme dhe e përballueshme nga të gjithë. Për taksimin e rrugës së Kombit në muajin mars dolën kundër edhe këshilltarët e Kukësit dhe qytetarët protestuan, duke djegur kabinat e ngritura për vjeljen e tarifës, ndërkohë që ditën e hënë është lajmëruar një tjetër protestë e shoqërisë civile në rrugën e Kombit. Drejt përfundimit, rekonstruksioni i shkollës dëshmore të Lirisë në kryeqytet, kryebashkiaku Velia deklaroi se shumë shpejt në njësinë numër 5 do të nisë ndërtimi i 3 objekteve të tjera arsimore. Nxënësit në shkollën dëshmore të Lirisë do të nisin vitin e ri akademik në ambiente të rinovuara. Krahas investimeve që po kryen këtë vit, njësia 5 do të përfitojë edhe nga ndërtimi i 3 godinave të reja. Gjithsesi, kreu i bashkisë u përithirje drejtorëve të shkollave të mos abuzojnë me kuotat. Njësia 5 sot është me drejt qyteti i dytë në Shqipëri mbas Tiranës. Do thotë që dhe nevojat janë rritur. Kështu që po bëjmë 2 veprime. Spari, rregullim total të gjitha shkollave që janë ekzistuese në njësinë 5 dhe pastaj shkollat e reja, 3 shkollat e reja në njësinë 5. Ftesa jonë për të gjithë drejtorët ka qenë respektoni maksimalisht kuotat, duke pasur atë dëshirën për të mbushur shkollën dhe për të bërë, le themi, ndere të vogla me mbi ngarkesë, në fakt e rënojmë cilësinë e arsimit për gjithë tjerë. Me ndërtimet e shkollave të reja që do të hapen këtë vit, por edhe me shtimin e klasave në njësër shkollash të tjera ekzistuese për disa zona të Tiranës, eliminohet përfundimisht mësimi me 2 turna. Ndërkohë që shumë shkolla në vend ende nuk janë gati për nisjen e vitit të ri arsimor, në Berat Gjimnazi Bab Dut Karbunara është jashtë çdo standardi. Mes pamjes së jashtme dhe gjendjes në ambientet e brendshme ka një diferencë të madhe. Muret e gjimnazit Babdut Karbunara në Berat janë me lagështirë dhe suvaja e tavaneve ka rënë në çdo klas. Veç 800 nxënësve të gjimnazit në këto ambiente pasditeve do të mësojnë edhe 400 fëmijë të shkollës 9 vjeçare 1 Maji. Drejtuesit e institucionit arsimor thonë se kanë vënë në dieni pushtetin vendor, por nuk kanë marrë një përgjigje pozitive për mungesë fondesh. Na është premtuar që në vitin që vjen, në 2019, të ketë një rehabilitim të plot të kësaj shkolle. Mirë po, unë mendoj që taraca nuk mund të presim me. Është emergjencë. Se si do të zgjidhet, unë këtë gjë akoma nuk e di. Kreu i bashkisë Berat Petricina nuk thot se është në pritje të miratimit të projektit. Ne si bashki kemi aplikuar drejt thirrjeve që ka hapur qeveria shqiptare. Projekti është me një vlerë 120 milion të reja dhe akoma nuk ka gjetur rrugën e financimit nga qeveria shqiptare. Babdut Karbunara është një nga shkollat më të mëdha në Berat dhe thuaj se çdo vit renditet ndër 10 gjimnazet me rezultatet më të mira në vend. Edhe kisha gjermane është përfshirë në skandalin e abuzimeve seksuali, sipas një studimi në 7 dekadat e fundit, rezulton se 3670 persona janë abuzuar seksualisht nga priftërinj dhe pjesa më e madhe e tyre fëmijë. Skandali i abuzimeve seksuale ka përfshirë edhe Kishën Katolike Gjermane. Mediat në këtë vend kanë publikuar detajet e një studimi të kryer nga 3 universitete gjermane. Në të thuajse rreth 3670 persona janë abuzuar seksualisht nga priftërinj katolik nga viti 1946 deri në 2014. Sipas studimit të publikuar në revistën gjermane Der Spiegel, pjesa më e madhe e viktimave ishin djem. Mbi 50% e tyre rezultojnë në moshën 13 vjeç. Ekspertët e universiteteve të Gisenit, Heidelbergu dhe Mannheimit zbuluan se shumë skandale seksuale nuk janë raportuar nga drejtuesit e kishave dhe mendohet se shkalla e abuzimit është edhe më e madhe. Vetëm 566 nga 1670 të akuzuarit ishin subjekti ndryshimeve disiplinore nga kisha dhe shumica kanë marrë dënime minimale. Para pak kohësh në shtetin federal të Pensilvanisë u zbulua se mbi 1000 fëmijë ishin abuzuar seksualisht ndër vite nga 300 priftërinj. Vatikani në muajin shkurt do të organizojë një samit të madh ku do të mbledh drejtuesit e këshillave të peshkopëve nga e gjithë bota kundër abuzimeve seksuale.
Media sportive bëjnë të sigurt Luka Modric në janar do të shkojë tek Inter. Ato nisen edhe nga fakti se mesfushori kroat ende nuk e ka firmosur kontratën e re me Realin e Madridit. Policia në Berlin nuk mund të sigurojë takimin mes Herthës dhe Bayernit të Munichut. Më 9 tetor do të mbahet në Los Angeles ceremonia e ndarjes së çmimeve American Music Awards. Drake dhe Cardi B kryesojnë nominimet, por në listë janë dhe këngëtarët Dua Lipa dhe Bebe Rexha. Momenti për të parakaluar në tapetin e kuq të American Music Awards po afron. Eventi i cili do të mbahet më 9 tetor ka shpallur dje nominimet për të gjitha kategoritë. Drake dhe Cardi B janë këngëtarë që kryesojnë nominimet. Reperi kanadez është pretendent për çmimin kryesor, atë të artistit të vitit. Gjithashtu është i nominuar për çmimin artisti më i pëlqyer mashkull dhe kënga God's Plan në kategorinë videoklipi i vitit. Ndërsa Cardi B ka arritur nominimin e saj të parë në American Music Awards në kategoritë Artistja e re më e mirë, videoklipi i vitit, Artistja më e pëlqyer femër. Reperja ka plot 8 nominime. Për sa i përket artisteve shqiptare, Dua Lipa dhe Bebe Rexha kanë arritur të nominohen në disa prej kategorive. Dua është kandidate për çmimin artisti i ri më i mirë i vitit, ndërsa Bebe Rexha është nominuar për çmimet bashkëpunimi më i mirë i vitit dhe kënga Meant to Be si kënga më e mirë e zhanrit country. Rihanna ka korru goxhan sukses në bizneset e saj kohët e fundit, por fansët kanë qenë të interesuar se kur do të rikthehet muzikës dhe përgjigjja e këngëtares nuk ka vonuar. Rihanna është në majat e karrierës së saj në biznes. 30 vjeçaria po korr sukses me linjën e saj të kozmetikës dhe të brendshmeve për femra. Por për sa i përket aspektit si këngëtare, ajo ka bërë mungesa në tregun muzikor. Që nga viti 2016 pasi lançoi albumin e titulluar Anti, Rihanna nuk ka sjellë ndonjë këngë solo në tregun muzikor. Mirëpo pritjes po i vjen fundi. Për të gjithë fansat e këngëtares vjen një lajm i mirë. Kjo pasi ajo i është përveshur punës për t'u rikthyer. Ka qenë vetë këngëtarja që ka konfirmuar lajmin në Instagram. Një fan se kishte pyetur nëse është duke punuar për të sjellë prurje të reja muzikore. Këngëtarja nuk ka nguruar t'i përgjigjet. Jam duke bërë muzikë, njëkohësisht jam duke bërë lingeri, kozmetik dhe film. Kur muzika është e gatshme, ju nuk duhet ta kërkoni, por po vjen së shpejti. Kaq ka mjaftuar dhe fansat kanë shfaqur entuziazmin e tyre. Madje disa kanë nisur dhe të zbulojnë se çfarë do të sjellë këngëtarja. Detajet e tjera artistja nuk i ka bërë të ditur, por gjithsesi sipas kritikëve të muzikës, mendohet se ajo po përgatit një album me 2 diskje që do të dalë vitin e ardhshëm. Filmi i famshëm Superman nuk do të prodhohet më. Producentët kanë deklaruar se shkak është rënia e shikueshmërisë së serialeve të fundit, ndërkohë që edhe aktorët nuk kanë pranuar të riluajnë rolet e tyre. Pasi shpëtoi botën, duket se Superman ka nevojë që bota ta shpëtojë atë. Filmi shumë i dashur për të gjithë, po has probleme si në kastin e aktorëve, por edhe me shikueshmërinë. Cavill, i cili ka luajtur rolin e Superman në 3 filma, Njeriu i Çelikut, Batman 5, Superman dhe Lidhja e Drejtësisë, nuk do të jetë më në rolin e heroit. Edhe aktori Ben Affleck nuk pritet të përsërisë rolin e tij të Batman në filmat e ardhshëm. Kjo për shkak se trajtohet klinikisht për varësinë që ka nga droga. Shkak mësores është bërë dhe fakti që prodhimet e fundit nuk janë pritur mirë nga kritikët, ndërkohë që kanë shënuar rënje drastike të shikueshmërisë. Edhe pse organizuesit janë munduar të sjellin në filmat e fundit risi të reja, sërish nuk ka pasur sukses. Politikat shëndetësore dhe të ushqyeris kanë bërë që popujt e Europës të kenë jetëgjatësi më të madhe se të tjerët
Por një studim i organizatës botërore të shëndetësisë tregon gjithashtu se europianët janë për momentin edhe duan pirësit më të mëdhenj. Evropianët jetojnë më gjatë dhe më shëndetshëm. Sipas raportit të fundit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë mbi kontinentin ton, në 5 vitet e kaluara evropianët kanë fituar 1 vit jetë më tepër. Gjithashtu, një sër përmirësimesh në objektivat shëndetësore në 53 vendet e monitoruara shënojnë ulje të vdekshmërisë nga sëmundjet infektive, të diabetit e të obezitetit me 2% për vit. Ndërsa faqja tjetër e medaljes tregon se në Evropë është numri më i lartë në botë i duhanpirësve. Çdo 3 persona mbi moshën 15 vjeç, një prej tyre ka këtë vesë. Gjithashtu, numri i njerëzve mbi peshë mbetet i lartë në krahasim me objektivat, pasi pothuajse gjysma e popullsisë evropiane është e tillë. Ekspertët e degës evropiane të Organizatës së Shëndetësisë bën të ditur se shumica e vendeve po bën përparime, por progreset nuk janë uniforme as mes vendeve, por edhe në brendësi të tyre si pasojë e ndryshimeve gjeneracionale, gjinore dhe socioekonomike. Edhe pse një trend në rritje, tatuazhet bartin rrezik për jetën dhe kjo për shkak të bojrave që injektohen në trupin e njeriut. Organizata e mjekëve dermatolog në Evropë ka bërë thirrje për miratimin e ligjeve mbi sigurinë e tyre. Dermatologët evropian lëshojnë një apel për institucionet e kontinentit për të forcuar ligjet mbi bojërat që përdoren për tatuazhet. Rregulloria ekziston, specifikojnë mjekët, por është më e përqendruar tek normat e higjienës në parandalimin e infeksioneve. Qëllimi kësaj here është përmirësimi i bojërave që përdoren për tatuazhet, të cilat nuk duhet të përmbajnë element toksik dhe kancerogjen që mund të dëmtojnë organizmin e njeriut. Për të arritur në këtë qëllim, duhen marrë masa të rrepta dhe kufi të përcaktuar mirë. Megjithatë, Komisioni Evropian ka bërë një kërkesë për përmirësimin e tyre dhe uljen e substancave kimike të dëmshme, të cilën ja ka propozuar Agjencisë Evropiane për Substancat Kimike. Duhet arritur sipas tyre në të njëjtin nivel me standardet e sigurisë që janë aktualisht në fuqi për kozmetikën. Rreziku qëndron se në bojrat e tatuazheve ka përmbajtje të metaleve të rënda dhe nanopjesëzat e ngjyrues kimik të dëmshëm, përfshirë dhe hidrokarbure dhe etiketimi i tyre nuk është plotësisht i qartë. Mbërrin stuhia diellore në tokë, ai lëviz me 600 km në sekond. Shkencëtarët thonë se mund të shkaktojë probleme në sistemet e transmetimeve valore apo edhe në linjat elektrike. Një stuhi diellore verifikohet sot duke shkaktuar aurora boreale që janë vrojtuar edhe në New York. Pavarësisht se ylli ynë është në fazën minimale të aktivitetit të tij, sërish është ndjerë kjo stuhi gjeomagnetike që arrin pikën kulmore gjatë ditës së sotme, ndërsa do ulet intensiteti deri në fundjavë. Sipas ekspertëve të Agjencisë Amerikane Federale për Atmosferën dhe Oqeanet NOAA, era diellore udhton në drejtim të tokës me një shpejtësi 600 km në sekond. Stuhia mund të shkaktojë gjatë këtyre ditëve ndërhyrje në sistemet GPS të sistemeve hapësinore, mund të krijojë probleme në valët radio dhe një mbingarkim të linjave elektrike, por pa shkaktuar blackout. Gjithashtu, kjo erë diellore që mbërrin mbi planetin ton është shkak edhe i aurorave boreale në lartësi të pazakonta, shumë më poshtë se sa rrethi polar arktik. Në Evropë, fenomeni mund të dallohet edhe në Skoci, vendet skandinave dhe deri në Gjermaninë Veriore. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru takofshim.